Stadia, Sindolin, Gruas, Pasto de Indias. Deixa eu titular o vídeo. Prayuga, Pasto de Indias, Xingá, Mandalicada, Parfema. Portador do mundo, Chiquia Prayuga, Tocalhoi. Pá complexa, é pá problema, doa toquino, para de Sadia, Tocilatiana. Grande drama, posto. Manhã para as linhas. Manhã para as linhas do DN não conhece nenhum amigo. Não sei ainda no hospital, ou seja, não conhece nenhum amigo. Não sei ainda esta persona do tipo controlando, cheia de sorra. Daí eu vou escrever as linhas de onde bebes. Atrás de estás tudo também. Massagem. Ulterusim. No menu, c'è cor ren, muore terrogante, sto moschino, no? C'è il derby, cor flasin per cattivoi massaggi, non con te, con ai sim, per domare, se con gli spazi, a bambini, a po' cartisa, per shmo, ma è un po' da mo, andiesmo, se sa quando si domò se si viene cura, l'indio, cesariana. Gli ga l'invia dell'India, si dovuto scendere all'ospedale di tutti, non si viene naturale, o se cadere di che ne cura operazione, cesariana. Indietate centrini in ospedale, va ed engaggiando il rosso in mezz'ora. Chiedo che sei cuore, dove merli, medicamente, finisce. Që si nëjmë të për njërësën gjimjet, paksën gjimjet dhe pas lindje dhe të ndimojnë në rëgjimin e gjendje shëndetësore si më pare siguroni që të pyesni e të kërkoni ndihmën e një mjeku se si të kujdeseni për veten kur jeni në shtëpi për fshirë këtu dhe mjekimin e dhimbjere nasat për reati tuaj dhe bamjat stil, të cilat nuk janë që tjetër vërse banjë që të si në dhëmjëve 3. Lëndë të shyse, është të rëndësishme të kujtesimi për vakre të uaja që të kenë shumë dëshmëri lëndë të shyse. Kjo jo për të kryer të pakën, jo për të kryer peshën e më pashme, por për të mos shkuar të më seriose me organizëm. Trupi juaj është ndryshe, drastik dhe drejtimi i tij me një shumë dëshmëri. Fruta, shpërimi është dhe lëndë shushqyshe do të një të shuroni dhe të djeni më një sa më shpejt. Nënëve që ushqejnë fëmijët e tyre, me gjithë duhet të marrin 300 kalori më shumë se zakonisht. 4. Ushtrime fizike pas lidhja, më sugjitoni të kthehen një rutinës. Sugjitoni të kthehen një rutinës. Së përdi që më nisë, më ushtrime fizike për të arritur në masën që kishit para lidhjës dhe të mërëni me qëtësi dhe nga dalë këtë aktivitet pasi mund të dëmtoni organizmin. Pas lidhjës vaginale ose si quhet gjëra si lindje normale, dhe të fidoni ushtrimet dhe për njësën pas 4 ose 6 javës nëse keni kryer një cezariana dhe të prisni 6 ose 8 javë dhe rrisë të shkoni në për njësën 5 jetë pas shtrëftore dhe sa të kryer një marveni në parë se shkuale pas linjës dhe të prisni ndalimin në gjithërës, kjo pas ndalimin në gjithërës, e si njëllë që një trajua e shruat të rësi gjithë zafënë e dhe në shumë. Në njërë pas i ka ndaluar gjithërës, kurse disa të tjera marim më nga dalë, nuk ka një përgjirë të dalura, për të sa kurse që është e trupirëve. Në njërë pas lindjes të të ndihemi, te për të të ndekohë, që disa simptomat të frujes
Tato duanko, tohle jako vadí za truby. Tohle je to šuro, zase jsem to na CTR spod. Dita terra, po, či to kalešpi, či to štušení. Tam to jsem na barku. A pisat tier truby, to co se znamená, že to kum. Pačkaju, to je na dronu, se kde Tady které to mě vážu mám ošíme ve papalě se rozubíruje po celý to ty jedno duše. Te pozitivní depresiony linie baby blues. Depresiony linie se ještě šum se jeho zapomínáme tak rejně, tak jsou. Je to mě pěse v ogli minulé vojnka fluxí jeho minulé. Jeho si baby blues, depresiony linie se projekt minulé. No to málo náš. Nemáš. Vzdělat našu. Ninja, če njerëzit nuk e marrin në konsiderat, po që është po aq shqetësuese se depresioni është ankthi i pastëmijës. Kjo ishin 7 gjëra që duhet të dini për ditën.